Reagon Atdhe Xharavina. Jeni bërë për t'ju padit ju për ca tituj që nxjerrni në portale, sepse nuk e di çfarë bëhet për disa klikime. Unë kur shkoj në intervista dhe t'i kërkoj pyetjet gazetares para se të shkoj siç bëjnë shumë të tjerë, që më pyesin, ju përgjigjem me plot sinqeritet se s'kam çfarë fshe, por kjo është e tepërt. Kur deformohen gjërat në këtë lloj mënyre, sidoqoftë, nuk ka të bëjë me gjykata dhe as me padi. Jemi apo nuk jemi në Instagram nuk do thotë që ne nuk do të përkrahim njëri tjetrin gjatë gjithë jetës me ato që kam thënë dikur për Arjolën. Do ta mbështes gjithmonë, ashtu do të ngelin. Nuk e ndryshon asgjë në botë. Ka thënë Atdheu me këtë reagim për Arjola Demirin, pasi siç u tha pak më herët, ata të dy nuk flisnin dhe gjërat ishin më serioze sa do të shkonin deri në gjykatë, por ai sapo e hodhi poshtë këtë gjë.